E reja është i morëm të çmim. Por, ajo që duhet dihet nga të gjithë, është fakti. Se ne e kemi marrë këtë çmim, se jemi jo vetëm shija më e mirë e birrave shqiptare, por kjo shije boron nga një teknologji absolutisht e ndërtuar prej kohësh tek ne. Nga një teknologji e fortë gjermane, e cila prodhon një birë të stabilizuar dhe një birë të degustuar nga gjithë tregu shqiptar. Sigurisht kjo është një frut i një pune disa veçare, një grupit specializuar gjerman, bazuar edhe në teknologjin tonën, dhe përfundimisht vim për para këti titulli, të cilët ne unë besoj se e meritojnë. Impenjimi i Super Brands është si nga ana e organizatorëve dhe nga ana e atyre që në fund të fundit janë vetë Super Brands, vetë brendet, dhe si të tillë nuk ishte si mos të ishte Birra Stella, që në fund të fundit u vërsua për një gjë që ishte veçanti e tregut, që nuk ka krijuar thjesht një brend për shitje, por ka krijuar dhe një koncept biznesi, duke shoqëruar bashkë me Te Stella, një resort i cili i jep jetë në fund të fundit një produkti. Ky lloj koncepti e bëri që të vlerësohesh nga Super Brands International. Prandaj dhe unë mbula këmbë që Birra Stella ta pranonte ftesën e ardhur nga Super Brands London, sepse është vlerësuar koncepti i biznesit dhe jo thjesht të qenurit të prezente në treg apo fakti që është një birë me produksion shqiptar.